E Dina, a votoi ndo një qytetar në Zveçan gjatë ditës së sotme? Mirë mbrëma për juve dhe për gjithë shikuesit e Radio Televizionit Kosovës. Atëherë numri qytetarëve që kanë votuar në komunën e Zveçani gjatë ditës së sotme është 0, pra as edhe një qytetar i kësaj komune nuk ka shfrytzuar sot të drejtën e votës së tij për të votuar pro e as kundër shkarkimit të kryetarit të kësaj komune Ilir Peci. Tashmë të gjitha qendrat e votimit këtu në komunën e Zveçanit janë mbyllur. Ne aktualisht ndodhemi para qendrës kryetore të para objektit të komunës së Zveçanit, ku kanë pasur të drejtë vote më shumë se 4000 qytetarë, por asnjëri prej tyre nuk ka shfrytzuar të drejtën e tij, as në këtë qendër e as në qendrat e tjera. 5 sa kanë qenë gjithsej në këtë komunë, 2 prej tyre në objekte komunale, 2 në shkolla në fshatin Lip dhe në fshatin Zhazh të komunës së Zveçanit, si dhe një qendër tjetër ka qenë në kompleksin Rais Kabanja në fshatin Bajsk të Zveçanit, ku as atje qytetarët nuk kanë shfrytzuar sot të drejtën e votës. Procesi është zhvilluar i qetë, interesim nuk ka pasur nga qytetarët për të votuar, ndërka që të drejtën e votës nuk e ka shfrytzuar as vetë kryetari kësaj komune Ilir Peci, i cili në një intervistë për RTK gjatë ditës na ka thënë se nuk do të dalë për të votuar, por që është shprehur i gatshëm ta pranoj vullnetin e qytetarëve të komunës që ai udhëheq, cili do qoftë ai vullnet, pra edhe në qoftë se mblidhen votat për shkarkimin e tij, ai ka thënë se është i gatshëm ta liroj pozitën e kryetarit, por që këto vota nuk janë mbledhur, meqense qytetarët nuk kanë shfrytzuar të drejtën e votës dhe qendrat e votimit janë mbyllur në orën 19 dhe pritet që kutitë që janë sjellur këtu në orën 7 të mëngjesit të nxirren të zbrazta ashtu siç edhe janë sjellur pra kur edhe janë hapur këto qendra të votimit. Gjatë gjithë ditës procesi është monitoruar nga KFOR-i, nga Euleksi, misioni i SBE-s, si dhe nga zyrtarë policorë të Kosovës dhe organizata të ndryshme që kanë monitoruar këtë proces. Gjithë procesi ka shkuar i qetë. Dhe gjithashtu në këtë objekt kanë qenë edhe përfaqësues të ambasadave të huaja, ka qenë zëvendës ambasadori italian Ugo Ferrero, i cili është shprehur i habitur se asnjë qytetar nuk ka shfrytzuar të drejtën e votës së tij. Vlen të përmendet se pikërisht para këtij objekti në prill të vitit të kaluar janë shkaktuar tensione të mëdha pikërisht për të kundërshtuar hyrjen e kryetarit të komunës së Zveçanit për të ushtruar detyrën nga ky objekt, dhe si rjedhoi ai ka ushtruar detyrën tash një vet nga zyra alternative në Lip, ku besoi edhe pritet të ushtrojë detyrën e tij, pasi që kjo nismë sigurisht do të jetë dështuar, me qenë se qytetarët sot nuk shfrytzuan të drejtën e votës për shkarkimin e tij. Faleminderit për këto informacione, Edina.